Dhe gjithë problemi që ka Partia Demokratike e Shqipëris është me shpallin non grata. Pra do të kemi edhe të tjerë janë në shpallë tash dhe nga Partia Socialiste nesër më lidhet grupi parlamentar i Partisë Socialiste, do të majtë njëtin qëndrim që ka majtë Partia Demokratike, sepse Partia Demokratike e ka në statutin e saj Aleancën Euroatlantike dhe Aleancën Strategjike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qartë. Pra, kjo është problemi. Problemi është Sali Berisha dhe shqetësimi i deputetëve që nuk e kanë mbështet foltorën, më falni, platformën e Zotit Ali Bej, por kanë mbështetur foltorën, nuk është shqetësimi për demokratët e për Partinë Demokratike. Por shqetësimi personal i tyre në të ardhmen. Aleanca fluide, kompromise, paradite janë këtu, mazite janë aty. Pra, ka qenë një provë e karakterit të deputetit, provë e integritetit moral dhe qëndrueses politike. Partia Demokratike e Shqipërisë, zyrtare, në udhëheqjet e Enkelet Alibejt, e ka kryer detyrën, u bëri thirrje që të mos bëjnë zgjedhjet jashtë statutit dhe zotërit e grupit të themelimit bën zgjedhje pargjej gjithë. Domethënë ti po thuaj që këto nuk kanë vlerë asnjë nga këto zgjedhje që po bëhen tani. Asnjë vlerë nuk kanë ato zgjedhje. Arsye pse s'kanë asnjë vlerë, sepse ato janë zgjedhje të njëanshme që kanë përjashtuar në të gjithë hapësirë nga tërpoja në Sarandë, njerëz me kontribute të jashtëzakonshme në Partinë Demokratike për 30 vite. Pra, nëse i shohim listat, sepse edhe ne kemi informacione, nëse i shohim listat, i shohim që është janë cunguar, pra janë bërë listat nga Tirana dhe janë përcjell për në rrethet ku janë organizuar zgjedhjet e degëve të foltorit. Në statut edhe 11 dhjetorit. Në kundërshtim edhe me statutin e 11 dhjetorit. Sigurisht ata kanë shkel dhe vetë statutin e tyre. Statutin e vet. Atë statut që bën. Pra e kanë shkel dhe statutin e tyre. Dhe nëse u referohemi shifrave, meqense e ndriti ka dëshirë shifrat, sot besoj mbyllën zgjedhjet në gjithë Shqipërinë dhe ata nuk kanë arritur shifrën e referendumit. Nuk mbyllën. Para njerun nuk të kam datë 20 është data e fundit. Unë e di që mbyllën sonde dhe me zot bën gati për kongresin e 30 prillit. Dëshir shifra. Por ne po referohemi shifrave. Zgjedhjet mbyllën ditën e shtunë në të gjithë degët e Shqipërisë. Po do të flasim edhe për shifra. Nuk kanë arritur atë shifrën e referendumit. 44.000 vota gjithë betejë atyre është paktën të dalin sa referendumi, sepse nëse nuk arrin në këtë shifër, atëherë ata dëshmojnë që edhe në bazë, pra edhe me shifrat e tyre nuk janë shumicë. Pra, Partia Demokratike, Zodiaka, ti e di shumë mirë këtë gjë që s'është e njëjta gjë.